Prej disa ditësh në Bashkinë e Durrësit ka nisur puna për shëmbjen e godinave të institucioneve arsimore, të cilat janë dëmtuar në mënyrë të pariparueshme nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Një ditë më parë ka qenë ralla e shkollës 9-vjeçare Bedrije Bebeziqi, ndërkohë që puna vijon edhe sot. Ndërtesa e shkollës 9-vjeçare Bedrije Bebeziqi është një nga institucionet arsimore në qytetin Bregdetar që pas ekspertimit të Institutit të Ndërtimit me miratimin e Këshillit Bashkiak u vendos të shembej, si pasoj e dëmeve të pariparueshme nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Puna ka vijuar intensivisht edhe gjatë ditës së sotme, ku të pranishëm kanë qenë edhe efektivët e policisë. Një javë më parë janë ushtruar këtij procesi shkolla 9-vjeçare Hasan Koçi, Dhelqe Malmici në Durrës, Gjimnazi i Përgjithshëm Recep Mezini në Ishëm, si dhe shkolla 9-vjeçare Xhelal Shtufi në Shkafan. Ndërkaq, vijon puna si në qytet edhe në njësitë administrative për shembjen e objekteve publike arsimore, të cilat janë dëmtuar rënd nga tërmeti i fund nëntorit të vitit të kaluar.